Mas pari nuk mjet me shkua se mjek, nuk mjet për budallicën e që smuna, pa hajt për smuna të shkoj se dha rrogat e liga bile të shkej, ju në jallon e dinar që aty. Delevergji, as mirë ditë mrapa. Kom i kom, me një herë e kish shiqirin. Ku e kish shiqirin pa kontrol, pa kurgju? E po, Ka dalë bre lon qa po kuko, qështu si ti, nuk kena i smundje serioze. Më mshërdhë, fsha pundoj, kanë smunime ta? Serioza si për shtëpi dhe avanturiste për qytet, më se mshërdhë se pët... Ka smundjen që kem parë, për shembull që unë e po ta gripin, nejti 5 ditë edhe shkajm la. Na, po të qef me të, na e gripi ata që është më qërrafshë, më se mshërdhë. Po non po ta qef, se ti qish kur u mëro, më kap ke temperatur. Ka, ke. Shkojshin unë, Shkojshin. vishin dojt. Kështu kënaq. Unë i kisha pas edhe 30 kila ma shumë për zëti ti, ra ti një, lojme të 8, ve, 2. Këllona në fushë Kosovë agimi që hini PDK, ju ratës mu të sëfin. Ha. E pse bre non çka agime? Lebe se kurgja, kurgja s'pa të heq për lemës, mira me punë të hallkut. Qysh të natën, se heq happy s'jam sa, qysh të natën najta për jashta, veç me m'glasit naj surrë sot me kongë gzushëm. Jenë mu shërë dhe sërrat, o pasha zotin në kërë kushtrimit glasit ke mua zveke. Ja hong dreqi mëthën, ja hong. Oj non, a tha moti bre temperaturën? Qysh? A tha moti temperaturën? S'ki qa ma mat nesër me shije dhe aspat. Oj non, a ti po më jetë të fol pa lidhje shë? Me kënë më jem të fol, kush e? Me kënë të fol pa lidhje? Ku vish më të lonë të doktori, që e qa po i ka pa lidhje? Ki që që të mija doli bojnë fjajera, veç unë këtu të mirë me tyje, veç e smuti E të ne. bet, oj lëp, flajera, flajera ka vaj me botaj me vujt. Më ma kall televizorin të ngua të mentora kësi farë forësh pa lidhje. E dreqi, ha, ha. Oj non, Shuj vesh pak e, Jo, ga, këshire këtë ka, ka, këshire. shuj bre lekush të ka. O, zot, kesh të menu që sa kam ide me hap në lokal që tapshe nga spitali gjithë ky njeri. A betim veç ka 50 cent që 3000 euro në ditë. E, Ua. po e them vëlla Unë që e menova dy karrika flizer. pa tavolinë dhe ti do të m'ja pagu 1 euro, pas ka kamarier as kurrë. Ç'a menove ti? Unë i thash flizer, ka të një ndreq, Dola, krejt. plas, fligji më të bë durt me pudra, me asi far kallamazash pa lidhje. Jo, pra, o non, mësi na bre ti qysh qëre, qëre që ta që knena. Ky pronari ka muzikant që qëre. Këshëri, këshëri, mësi na më vën me vën VIP bre Sa ti. biti qysh? VIP, no. Ishte besë si i urrej VIP-a që janë mene mëdhaj hiq me ty në posh familjen. E, VIP. Këshëri, mëre. Budallit se lash një put këmishës qelmi kol, krejt mi të ranu. Ha, djalë, qa pe kqyr, që ka emër? Qysh? E mirë, po, po. Po në? E mirë të mirë, kësh? Me A tosh, po thuj, po e Shuj, mirë, që po legojnë po ta kam, a po thu. A dini ku na je? Që me ta fut Mo, mo, se boba ju të konë gjithë i ndershëm i mirë. Bëlla varturist të konë në shkollë të mesme më kujtuar të më tha Sofia një që vanë rrëcoms. At, Shtë ta Për të kam. kallëzoj drejt e disha që i vje puna sot me hin televizion drejt tërë sane, po e bëjsha. Po kush më e ka marrë mendja si Iliri diçysh e kanë gjithë e sinqert, po s'ma ka marrë mendja më që ai kryen diçysh edhe jes përpara. A si këngëtar zonin mjaltë e ka pas. Po, a? Po, valla. Pra, e qa po thu vrone me korabin. Hej, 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 më shumë shëndetje se pasha tha. Hej, mos pak çirçikën, o ti. Se të më A këshyrë ki bre. thamen ti? Ky nga, a ki asi? S'ka bre di unë në dukahet, lebre se s'ka. Ke këngëtarja. O këto më dhimen se, o çik, ti s'po vesh është matrash. Ha? Nxet. Që në gjetë, ta ti sot farë temperature ki jashtë. Tani, valla, po bëj djala çika s'kur gjës po lindi. Për me met, duhet me. Se jam lu, jam lu këtë. Më kam lu Afërdita. Pasha këtu zoti, kam. çfarë s'po që Afërdita. Që Po kjo edhe Afërdita, Afërdita. Që fustonat e njëjtë veç ke knena qel ke në shpinë. O dola e plosta, o këtu në here, se shoh që kom pas mihrijen. O në atë ko, po këtu në herë që shumë bëjshin mëra ta spotat, mirë fill, diqysh ta mën shqip. Shkëshit e një gjerenike, u bëjke spoti kryke. Tash kjo 30 skutera e kallet një kërsh atje, ty që ke jetu mërdhje deshën të bo spota. Mo më se nesër martë, a je feju me martu më A se feju me O, s'më. që, o krejt vipat që është të thonë se ty ben rrëkje pa dikën Jo, krejt lirë. Po heqë saj. Tasha për seriozisht ta qysh veç je dikën e ka, po dërke bukuroshe, po të rëm pa dikën e harro. Jo, be, kjo, nështë ta kofja erë, a korabin nuk ka. Ja, aty që është mundësia me najt pa frajera këtu se shumë bukra, s'ka djalë, nuk gëzën kush më ju gjuhë, kje rrim vetë. Pa. O, këshirë ma këto të lidikës, o, të olat plasta. A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Apo lodhni? S'po të bjem bre shpesh me fol? Atje. Nuk po fol atje. Kush ke Ti për përcjell që veç RTK-n pej tet, pej tetve aty e qesin veç Hashimin, veç RTK-n pej. Po ti veç se Fatma Gylin s'ta lëshon si juve si këshiri kë. Paj për zëtiron që ta më smëjtën. O, zot ma shumë ti. Për thirrë veç ma shumë ti që shumë pëlqejnë more zot. Që aty nër sy, Po qysh dim, qysh ju vin ato ideja me thonë, ta shtrojna rrugën e ta zhdrypëm diellin e ju nxejnë e shkon nalte, ku hinë ku dalin në fund kurgjë hiç? Rrenj. Që bukurosha misi, o ta ha zemrën të mirës. Naim? Oj. Qaj? O dolo, nëse për Naimi. Thirre, thirre kamarier. Kamarier, o kamarier, kamarier, o kamarier. Kamarier, kamarier, kamarier. Kamarier. O kamarier. Që, non kamarier. Shëbedën. Qysh je djalë në shapi bën, qysh është abrati atje krejt mira për lona shapi bën ja. Shëkimër? Qysh e ki bisim me Shë pe folë mër kështu? Qa keni me hangër? Kem qifte, që bapa. Bima, bima, ka koll. A më nësh më mi 2 kila suxhuk? Okay. Me veti, je me veti. Okej. Me veti, ti marrë. Shape të Edhe ke 2 kila suxhuk se me nënë, me veti. 2 kila suxhuk me veti, ja? Okej, një smetin, një, së dënë. Me të pejën, thash, më së të dhëpshë. Zelin. Es mër bojo, es bojo. Po të vinë zelin. Es mër jare, es më qafe poshtë familjen jare. Hajt, ditim, ha. Hajt, a me o ti, a me ta pështjell suxhukin, a me ta më dho me veti, Mas pari, djalosh si je Gjakovës keni pak problem me gjini edhe me gjuhën shqipe. O ti je, po e ti je. E ti je. Qa është? Shakima, po ke gjuhë jo, një shape bën, hajt. Es mër bojo, hop. A me ta pru fill, a ma vonë? Ma vonë, ma vonë, okay. marrin atje, hajt, hajt djali jam se, oh. Ku e kam së mëri ti Gjakovës? Ta i thojnë djale qikë që, po qatë vy djali kështë zëmë budall. E, budall, ba, shumë. Ma mirë mi pos ta si, ka bilej martën, nashta dhe nurë dolin të mirë, në një nalë për veti. Kërë ditë, hej, a? E pse pa dënë të Gjakovarqën, ku e kem mësu? Gjakovarqën në pej, pa e qysh kem mësu Gjakovarqën? Po në kom punu në Mendurake, Mahmut Bakallet. Për një me... Po vëllojnë pali leke, po tani kjo ndryshoj jam se boni pare që ti lek pal. Po, kom punu atë në atë kohë kena punu në fortere, jo si fortere tash bishtin që kash, kurs më në qëtë aty që të se dura. Atëherë më kujtohet të forterja me bisht që kash, prej korridor e kthejshe vunë kështu. Pasha zoti po, më kujtohet se që dukon, Po, u kon tjetër dia që i ka më kon tash ju tre aty një botë budallis me krejt, bukra kështu krejt, se po vesh një ngusht e krejt, po, Këtë qura sa dush, po të kallzoj rinia sot, ta di veç, inshallah i kena shnosh, pëlkuna për i veni, se këtë Ata thiri për nom doktorin për analiza, se që te pas ka shkru numrin e telefonit. Pas ki qa thirë. Prit. A dha, a doktor, qysh i kanë dol? Si gjithë? E cilat i kanë dol ma mirë? Vetë urina, urina qysh? Vetë vetë ngjyrën e urinës. Që më ka dol... Mantijat? Po. Po më falë me konë jam të folën, a? A i doktori ti? Ta filit e koka. Si jeni trëndafilja? 20 e ca vjeqe? Po. Ama, ama pak ta filin? Për suxhuk, diçka po thot. A dha, ta fel që shije se që i ka asë një numër se mon men se je ka kry shkollën e mesme po tash pe kryn që ashtu që shpe kryn e dina edhe vet. E kum kry mirë. A jenë dolë mantijat? A i keni bo kështu me mishave që au keni kallzue? Që të mi na pes që aty, për na pes. Vete për mua. Hajt, trënda, qysh? O të thona i se për. Pë? Jo, bre. Qysh mërë Shuj jona? pë? Shuj bre? Jo, jo, ty nuk po them qikës bre, po them shuj bre. O jo ty. Po, Hej, a ki numrin e doktorit bre se da analiza i qova mi bo? Apo më jep një numër? 0 p Unë e moj me thonë. Shuj bre, jo bre ty qikës. 2 2 Dy të... Po, që, hajt, hajt. Qysh ka i fundit, si s'ma? 0 4 Mos marrë që kreti, jo në unë qëtash i le telefon. Mi, mi, i lak, më një shoqe sa më në Zvicër, smuhet, shkon atje te doktori çdo javë. Ja bojnë analizat që shtojnë në dorë, ja bojnë analizat komplet, veç kepi thet mos i qit, në dorë ja dhojnë. A, a këty katastrofë. A dhe, doktor që shije, ma herë ta e gruja me shami pë. Analiza që kanë dalë? Qysh? Ngjyra e urinës, kadife? Po? Ti ule bre, ule se për ty shuj, qysh? Veshka... Shuj bre, je ty qikes. Dhe që të Gjaku... O shuj bre se nonë si kanë dalë keq. Qysh me gjaku nalt, kur se kom pas gjaku nalt. Doktora më ja te edhe naj ditë me shtu, qysh po thu ti? O, kuku për Qysh po thu mi mi shkuj bre, po thu mi mledh bijat sonta? Po mos parë më qisi se na kime deka. Haj, tung se jam, jam kënaq, Allah më gëzove, ta hong dreqi shkollën që ke krye. Hu boje lahper, Mirë, ja ke po bërë, ma. Lahper. Sa kredi kejt një kja. Ka dolë sheqeri, ku më redit jaj veç dhe gjak ma murëm, ka dolë aje nalt e nalt, kejtë, pas ka dolë nalt veç penzioni i pësht. O kamarier! Urdhno? A bo që ta si gjëk? Po, që tu i prit kesh tash që po vini me marrë. So, a jenë 2 kila? Po, po, i mota. Na ima ki vokë se rrengta. A? Vokë a ki? E jo s'kam. O dola të losë, të kështu është simpatik që e kësha mos Burri që plot. mirëjes është. A? Burri mirëjes. Qa ko miri grua? Grua. Ti... Ha? Në terën hahet, ku, i mirë është. A? Në terën hahet, pa përzhit. Po tjerën se të lak, të lak që që nuk ha, po Hajde, hajde, Tjerën par budallice. Hajde ta që na jem këtë. Par budallice.